Në senzan imamin në ruku, te kenzan qatë reqatë. Dhe nuk ka nevoj me përserit, bane men. Varët cilën reqatë është ajë. Atë ka ik një, atë ka ik dyrë, ka ik tri. Të jatën, shahadetën dhe pretë. Imami kënën salavatët duhat dhe jep selam. Esselamu alaikum wa rahmetullah. Esselamu alaikum wa rahmetullah. Esselamu alaikum hoqë kur të na ikën do një reqatë në namaz. A me kompenzue e me japë selam kur të japë imami, se për shëtë dhe për vazhdojnë masi për japë imami selam. Po, dohet me vazhdojnë gjithë qyshë. Nga njëherë, disa njerës nuk di me plëcu namazin, i shëhona për gjamia dhe më vjen keqë. Vjen reqatën e dytë, e nxen imamin e në sejgjde. Imamin është regull i fikhot. Nëse e nxen imamin, imamja ka njësë para të jenë namazet, nëse nxen imamin, deri sa është në ruku edhe nuk o qupi i rukus, te e nxen qatë reqate. Për deri sa nuk është ngrit për i rukus. Pra në të këbirin filastare, të knukarane, të ra në rukue, të qëndru në ruku nëse nxen, qofta një pje sa do pak të rukus nëse nxen imamin në ruku te ke nxen qatë reqate. Dhe nuk ka nevoj me përserit, bane men këta. Por, nëse nxen reqatin pas imamin pas rukus, nëse nxen imamin pas rukus, e që i bje ngritë në kam ka thonë, se mi Allahu limen hamide, apo është të ranë sejtë, apo karanë sejtë, apo në sejtë në dytë, apo është të ngritë për sejtë dës dytë, ta shëtu që më në më konsideroje se një reqatët ka ikë. E tani, varët cilën reqatë është ajë. Atë ka ikë një, atë ka ikë dytë, ka ikë tri. Po për zamët ka ikë një. Unë e hynë në gjami, dhe i shkova afer safave, imame që për rukus, dhe ranë sejtë. Dhe në bimë marë të këbirë filastarë, Allahu Akbar, në të këbirë tjetër, Allahu Akbar, dhe bimë sejtë me imamin. Pastaj, e bënë e sejtë, e bënë dy sejtë, dhe imamit që vëtë në kam, dhe vazhdo në reqatën e dytë, dhe në kuptej që ku kanë dytën, se anisi me lezu Koran, dhe majnë menë se në reqatëm ka ikë. Tanë në dytën bashkë me imamin, në tehjatën, në qëhëmë në kam tretën, në katërtën, në tehjatën, salavatën, doar, dhe në fund, kër jepë imami selam. Kajtë pasojnë e imami shkojnë në mastina. Por, në mas tehjatët, nuk kënojmë kur gjënullin e fundit. Nuk bëtë nami me kënu. Por regullisht të jatin, shahadetin dhe pret. Imami kënën salavatet duhat dhe jep selam. Esselamu alaikum wa rahmetullah. Esselamu alaikum wa rahmetullah. Kër e kërin selamin në të djath, e përfëndon, ti nuk jep selamet të. Hup që është në kam, Allahu Akbar, ngritë është në kam. Jo, para selamit. E për e dire sa t'jep selam imami dhe tani Allahu Akbar ngritësh në kam. Dhe e vazhdanë një reqatë, të plot, elhamdullahin, inatajnan, ose këllu Allah në isore cilën duash, në ruku, në sejtë, dy sejtë dhe ulesh, ulesh tash. Dhe kënë të hjatin, salavatin, doat, jep selam të djatë, në të majtë dhe o kryu. Pe e plëtsu edhe një reqatë, namaz nuk ki. Më vije keq, po e përseres që disa vlëzërtan veçanti të shtyrë në mosh, nuk din me plëcuhe namazin kur t'jo ikë. Dhe ku të nxen imamin, hynë me imamin që atë po kje para në regullën fillimisht, por pastaj nuk din me plëcuhe, jep imamin selam, jep në këta selam imamin dhe qohen e nuk din me plëcuhe namazin. Dhe namazin ka me të mangu, s'ka namaz.